Policia e shtetit ka mundur të identifikojë dhe shpallë në kërkim të paktën 5 persona të cilësuar si antarë të një grupi të strukturuar kriminal, të cilët dyshohen se ekzekutuan Ardian Nikulaj, politikanin vendor, i cili u qëllua për vdekje në lokalin e tij Koral një javë më parë në zonën e Shëngjinit. Lajmi konfirmohet për News 24 nga burimet besuara pranë policisë së shtetit, të cilat thanë se është rënë në gjurmët e vrasësit dhe antarëve të grupit kriminal pas disa kontrolleve të bëra në zonën e Gjadrit, ku në një banesë atje janë gjetur disa sente dhe rroba që dyshohet se i përkasin autorit të dyshuar të kësaj ngjarje. Për herë të parë, policia e shtetit pranon zyrtarisht se pjesë e këtij grupi kriminal janë edhe shtetas të huaj, të cilët ishin pajtuar për të vepruar për llogari të urdhëruesve të këtij atentati mafios, të cilët janë shpallur në kërkim, por rezervon policia e shtetit të dhëna, pra është mjaft e rezervuar për dhënë të dhëna në lidhje me identitetin e tyre dhe kombësinë sa i përket kësaj ngjarje. Sikur se thash, fillimisht policia e shtetit ka mundur të gjejë një vajzë e cila ka dëshmuar se ka bler mjetin motor i cili u përdor në ngjarje dhe ajo ka identifikuar personin të cilin ja kishte dhënë për ta përdorur këtë mjet. Në pas një kamera sigurie në një karburant në aksin nga Shkodra në drejtim të Lezhës është filmuar autori dyshuar i kësaj ngjarje, i cili sikur se thash dyshohet të jetë shtetas i huaj, i cili sipas dëshmisë së punonjësit të karburantit ka folur në gjuhë huaj në momentin që i ka kërkuar t'i furnizoj motorin me karburante. Nisu nga këto të dhëna, por edhe kërkimeve në zonën e Gjadrit dhe në zonën e Kakariqit janë gjetur edhe rrobat apo sendet të tjera që dyshohet se i përkasin autorit të dyshuar dhe antarëve të grupit të strukturuar kriminal. Sipas policisë së shtetit, mendohet dhe dyshohet se krimi i rënd ka ndodhur për motive gjakmarrje dhe përplasjes që familja Nikulaj kishte me pjestar të Fisit Palaj ose familjes Lekstakaj. Megjithatë, sa i përket detajeve të mëtejshme, pritet që ditët në vijim të ketë edhe një reagim zyrtar në lidhje me këtë ngjarje, sepse tashmë policia e shtetit mendon dhe thot se ka identifikuar jo vetëm ekzekutorin, por edhe ndihmëset e tij, bashkëpunëtorët, financuesit e deri tek urdhëruesit e këtij krimi të rënd.